Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikon listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Mjekët japin urdhër, mos t'i hanje këtë shtatë ushqime me stomak bosh, shkaktojnë këtë së mundje. Ekspertët gjithmonë pretendojnë se mëngjesi është ushqimi mëjë rëndëstishëm ditorë, pas t'i ajo stiguronë ushqim të nevojshëm për ditë në vijimë. Si do qoftë, gjithmonë duhet të zgjithni përbërsin e duhur me kujdes në mënyrë që të mos ju japin një goditje. Këtu janë lista ushimeve të cila duhet ose nuk duhet të konsumohen me stomak bosh. Vezët po, vezët janë një zgjidhje e shkëlqyër për mëngjes pas të jato janë të larta në proteina të dhe ushqyës të cilët nëzistin metabolismi dhe sigurojnë nivele të larta të energjis. Vezët të gjithashtu ulin marin e përdiqme të kalorive. Shalqini po, shalqin janë plot me uj dhe likopene që mbështet shëndetin e zemrës dhe të styrit. Bolgur, bolguri është një fillim i mrekulueshëm i ditës, parëndalon dëmtimet ose acarimet e stomakut për shkak të acidit hidrofluorik dhe është i pasur me fibra të treqëm që ull nivellet e kolesterolit dhe nëzit metabolizmin. Boronica po, boronicat janë të pasura me ushqyës dhe regulojnë presionin e gjakut, nëzisin metabolizmin dhe përmjërsojnë kujtesën koncentrimin dhe fokusin. Qumshi po. Qumshi është një tjetër zgjidhje për kryer për fillimin e ditës. Do të detoksifikoj sistemin, do të eliminoj metale të rënda dhe toksinat nga trupi dhe gjithashtu do të përmirësoj mikroflorën të zorëve Aje gjithashtu siguron ushqyës të shumët dhe rrit nivellet e energjis. Mjalti po, nëse nisni ditën me mjalt, ju do të rrisni energjin të tuaj, do të trëndit një organismin dhe do të përmjërsoni disponimin pasi ajo mbështet prodhimin e serotoninës. Gjithashtu ju bën më të fokusuar dhe më produktiv gjatë ditës. Ara Arat dhe konsumimi i tyre për mëngjes regulon nivellet e ph pehashit në stomak dhe ndihmon tretjen. Frutat agrume jo Frutat e agrumeve sti limoni, portokall dhe grip frut janë të larta në vitamin C, por ato janë gjithashtu një zgjedhje e mirë për mëngjesin, pasi të aciditeti tyre mund të qoj në urth dhe të rrisë rezdiku në ulqërave gastrike dhe gastritit. Ushqimi me aromë jo, në përgjisti ushqimet me erza janë të dobishme për shëndetin, por nëse ato konsumohen në mëngjes, ato mund të irritojnë të gjithë sistemin e tretjes dhe të qojnë në urth dhe të dëmtojnë mukozën e stomakut. Banane jo, nëse hani banane me stomak kretësisht të zbrazët, për mëngjes ju do të rritni nivellet e magnezit në gjakun tuaj dhe kështu do të keni probleme në zemër, pra bananet nuk janë, Zgjidhja më e mirë e pavarur e mëngjesti dhe ne ju rekomandojmë që ta mërni së bashku me arra, boronica ose mjaltë. Sodë dhe piet e karbonizuara, jo. Soda dhe piet të gazuara janë një nga zgjidhjet më të këqia që mund të bëni për mëngjes. Sepse ato janë të larta në sheqer dhe do të nga dalsojnë metabolizminë, dhe do të qojnë në fryërje. Perimet e gjelbra jo, perimet e gjelbërta nuk janë në zgjidhja më e mirë për mëngjesin. Pasë di ato, janë të bolshme në aminoacidet të cilat shkaktojnë djegjet të zorëve dhe fryërje. Për më tepër, ato gjithashtu munden që të irritojnë stomakun dhe të qojnë në dhimbje barku. Domate jo, dhe të qojnë në dhimbje barku domatet kanë acid tanik i cili i rriton stomakun dhe mund të qoj në ulqër të stomaku dhe urth, pra ndaj sigurohuni që të shty konsumimin e tyre për më vonë. Darda jo, darda është e lartë në fibra bruto që mund të qoj në dhimbje stomaku dhe në dëmtimin e mukozës. Këto janë ushqimet ideale që mund të konsumohen për mëngjes. Shumë ekspertë të shëndetsis thonë se mëngjesi është vakti më i rëndësishëm i ditës, madje është vërtetuar gjithashtu se ngrënja e mëngjesit mban nën kontroll peshën dhe urinë gjatë ditës. Duke qenë se kështu e nis ditën duke konsumuar mëngjes me një kafe të shpejt ose një gotë qumësht, por në fakt këto dy pije nuk duhet kur se si të zëvëndësojnë mëngjesin. Vaktin më të rëndësishëm të ditës. Ndaj, thua i një po kafes dhe qumshtit, por këto dy produkte nuk mjaftojnë për këtë arsye ne ju këshilojmë disa ushqime që duhet i konsumoni në mëngjes. Tërshëra Tërshëra është një nga ushqimet e cila qonë në shëndetë mirë dhe një indeks të masës trupore. Tërshëra gjithashtu është një produkt i pasur me fibra, proteina vegetale, vitamina të grupit B. Tërshëra përmban gjithashtu minerale si kurse është hekuri dhe magnezi. Me konsumin e tërshërorës ulet të reziku për zhvillimin e sëmundjeve Kardiake fal një fibre të quajtur beta glukano për bërës të cila mund të përmjërsoj nivelin e kolesterolit. Kjo fibre gjithashtu ushqen probiotikët duke ndihmuar bakteret mike të zorëve për të mbietuar dhe lulëzuar. Vez Veza është e pastur me vitamin A, D dhe B dëmbëdhjetë dy vezë të më dha përmbajnë bi 50% të kolinës e njohër si vitamina J për të cilën trupi jonë ka nevoj qdo dit, ndikon pozitivisht të kujtesa, humori dhe kontroli muskular, një vezë e vet me përmbajnë rrëtet gram protein, elementet thelbësor pasi qdo pjesë të trupit tonë kërkon proteina, qoftë lëkura, gjaku dhe kockat. Një mëngjes ideal do të ishte konsumi i dy vezëve të zdjera. Fara Fara susami, qia, lule djeli, lino dhe kunguli. Lista e farave është e për e gjatë. Shtojni këto fara në dritra, smuthi dhe madje edhe në produkte të tjera. 30 gram fara përmbaj në 10 gram proteina. Fara gjithashtu përmbajnë mineralet të shumta për forcimin e sistemit imunitar. Jogurt pa sheqer. Jogurt i grek njihet për vlerat të shumta shëndetësore, ndaj dhe këshilla kryesore për ju është që ju të përzgjithni një kost pa indyr. i ndyrë. Jogurti është perfekt nëse jeni në dietë sidomos për të ngrënë në mëngjes, por nëse dëshironi që ato të jenë pak më të ëmbël, thjesht si shtojnë një frutat e coptuara. Qumësht Një kohë qumësht në mëngjes fornizon trupin me 13 gram protein. Konsumi i mëngjesit është një zgjidhje shumë e mirë. Si do mos kur ju jeni për vrap, duhet të dini se qumështi është i përbër nga 80% uj, por gjithashtu përmban minerale si kalciumi, kaliumi të cilat ndju ndihmojnë të hidratoni trupin tuaj. Nuk këshilohet të ishtoni qumshtit sheqer apo kakao. Integralet Drithrat integrale ofrojnë përfitime antioksiduese duke mbrojtur rindet nga efektet e dëmshme dhe inflamatore. Për më tepër, ato janë të pasura gjithashtu me minerale si kalcium, kalium, magnez, Zink dhe hekur, avokado, Kë frut ka një përzdirë unike të indyrave të shëndechme, uj dhe fibrave dietike. Kë kombinim rritë ndjenjën e ngopjes duke ju bërë më pak të njarë të hani gjatë pjesës tjetër të ditës. Buka e thekur me vestë të coptuara dhe avokado e cila përmban vitamina dhe minerale B. Si pas studimeve, indyrat e pangopura me avokado lidhen gjithashtu me zvogëlimin e rezikut të sëmundjeve të zemrës dhe diabetit. Nëse do një të dëgjon një video tona që ne postojmë, qdo dit kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato. Falimin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin deri